gratë me krah, edhe në shënjën W në të dy antë, jënë do krah, në të cilat masnej jo veç gratë, për dhe na burra, dalin fotografohem. Gra e burra. e kalzojna për krahjen grave që duhet se cili pineve me bo. Një jap grave krah, qoftë edhe një none cila punën gjithë ditën, klehen shpe, e mon shpin, e mon i rritë fmitë, ka minimalisht përkraje për burrit, për vjehrës, edhe asaj a kem kushtu, edhe asaj du t'mi jap krah, edhe grave që i abuzohen gjithë ditë, edhe grave që i po vritën, du t'mi jap krah t'y kërku drejtësi për to. Edhe grave sukseshme du t'mi jap krah me arritë që to suksese që i pi arritë, se na burrat fete kena bo. Nash, s'ka lidhje, se na vjen rani edhe neve. Faleminderit shumë, s'po t'lodhi ma shumë se shumë u lodhe. Biciklën? Biciklën e kam shumë mirë, t'kisha shti me luj një loj, po s'dal për kjerët e. Dal me t'y dal kesh. Ajde. Qa loja? E fortë. A fiton a i san? Fiton. Sa e bukur. Ta shojmë, është fisim, me cilin do t'a zhvilloj një loj. Syzat se... Tregom a je i mirë me gishta. Kem diçka. Kem diçka. Gishtat e pianistit. A unazat e gitaristit? Unazat e gitaristit, po. Okej, okay, qka kena me bo? Që to kena me luj i shpejt? Që to kena me luj i shpejt? Kena me luj një loj që e ka emrin Domino. Hajde. Me ty kena me shku qështu. Po i marim Dominat. Po i vendosim këto. Ljubëm për ljargaj. Pec. Ta kësha qit një loj tjetër? Po e di që lodhësh. Kështu që pëta qasë lojën e Dominos. Qka kena me bo? Iki 60 sekunda. Qka ki me bo? Me anë një dorës, ki me marë edhe me i vendos Dominos në këtë formë. Miro tash, nalë ti mos e qitë krejt. Okej, okay, veç po të regaj, edhe kur ti vendos krejt, do është me i rëdzu. Po të gjitha dënë me ndodhë mbrenda 60 sekundave. Loja bohët, e kemi provu disa persona. Veç pak. Reset. Loja fillon për 3, 2, ne shkojmë. Nuk është leta? Kesh let. I të pak hula. Po të hula jam për që ata thasha je i mirë me gishta. Dhe me ta gishta të ratë se... Spot pengaj. Top. A e që të forë paket, mja hup njerit. Ja. Monosh, ki ko? Hajde. Skos. Dhe dere rashën fje. Qysh me abo? A, të. Puqa, qa me bo? Njerët në dijet, pjap? Pi energjike. Se sa jenë dijet? Po ne, se ta shikom shtu, do, mos qo kamerën atë tuta. Ise, falim dirë po, qëmë. Ja shpëndoj njerëzve që ju vynë energji. Se normal. Unë e po mushta këtu. Që e meri dy. Po bëj hile, falim dirë. Njerë që ka nevoj për energji. Falim dirë qëmë, kalion. Urime, gëzuar juve. Falim dirë. Ciao. E kishim fisen, e të fillu një loj me ta. Një loj.